PJ。Mirëmëngjesi, mirë se vini në Happy Day. A jeni zgjuar, a jeni zgjuar, si e keni sot disponimin? Do jeni përsëri me ne deri në orën 10, nëse zgjidhni të zgjoheni përsëri me Happy Day dhe me mua këtu në studio, që t'ju tregoj çfarë është shënuar për sot, çfarë pritet të shënohet dhe sigurisht të fillojmë ditën e fundit të muaj dhe ditën e fundit të javës. 31 mars e premte sot. Një kapitull i mbyllur për Marsin dhe për këtë javë. Nga nesër pra presim muajin e ri dhe presim edhe fundjavën për të pushuar më se na lodhi kjo javë, ose si ndjeni ju. Gjithsesi uroj për gjithë një të premte të mbar, një të premte të lehtë, sigurisht edhe pasi jemi në Ramazan. Të gjithëve pra ditë mbar dhe uroj që të mbetni me neve deri në fund të programit. Edhe sot jemi zgjuar në një mot të bukur, në fakt, i cili do të mbretëron vetëm edhe sot dhe nesër. Ja ndoqëm dhe grafikën e motit, si që thash dhe unë, e përsëritëm dhe për vëndet të tjera, sigurisht me dallime rajonale. Tani do të ndalemi te kalendari historik për ditën e fundit të Marsit. Shohim cilat kanë qenë ngjarjet në histori që pas kanë mbetur për ditën e fundit të Marsit. 1913, në ditën e sotme, shoqëria e koncerteve në Vjenë u rebelua gjatë një shfaqje të muzikës moderniste nga Arnold Schoenberg, Alban Berg, Alexander von Zemlinski dhe Anton von Webern, duke e shkaktuar një fund të parakoshëm të koncertit për shkak të dhunës. Ky koncert u bë i njohur si skandal koncerti. Publiku i tronditur nga ekspresionizmi dhe eksperimentalizmi i shkollës së dytë vieneze filloi trazira dhe koncerti ka mbaruar para kohe. Dhe kështu është shënuar skandal koncerti në 1913. Kurse sot to skandale nuk quhen skandale, quhen show. Janë show, tash çfarë të bëjmë, më interesante është kur shohim gjërat jashtëzakonshme. 1933, në 31 mars, trupat e ruajtjes civile janë krijuar me misionin për të lehtësuar papunësinë e shfrenuar në Shtetet e Bashkuara. Korpusi i konservimit civil, CCC, ishte një program vullnetar për lehtësimin e punës publike që funksiononte nga viti 1933 deri në 1942 në Shtetet e Bashkuara për burra të papunë, të pamartuar. Fillimisht për të rinjtë e moshës 18-25 vjeç, ajo u zgjerua përfundimisht në moshat 17-28 vjeç. 1943, në ditën e sotme, ka lindur në New York Christopher Walken. Walken është një aktor amerikan, këngëtar, komedian, regjisor, producent, skenarist dhe kërcimtar i cili është shfaqur në më shumë se 100 filma dhe programe televizive. Disa nga filmat e tij janë Annie Hall, The Deer Hunter, The Dogs of War, The Dead Zone, A View to a Kill, Batman Returns, True Romance e të tjera. E sot në 31 mars e paska ditë lindjen, i lindur në 43-shin. S'ka kaluar koha. 1951, në ditën e sotme, Remington Rand dorëzon kompjuterin e parë i quajtur UNIVAC-1 pranë Byrosë të Regjistrimit të Shteteve të Bashkuara. Universal Automatic Computer ishte qëllimi i parë i përgjithshëm elektronik i kompjuterit digital për përdorimin e biznesit të prodhuar në Shtetet e Bashkuara. Ajo u hartua kryesisht nga J. Presper Eckert dhe John Maukley, pikërisht shpikësit e ENIAC. E në 66 në ditën e sotme, Bashkimi Sovjetik lëshon Luna 10, e cila më vonë bëhet sonda e parë hapësinore që hynë në orbit rreth Hënës. Luna 10 seri E-65 ishte një program Luna i Bashkimit Sovjetik i vitit 1966, pra si mision robotik hapësinor i quajtur dhe Lunik 10. Ai ishte sateliti i parë artificial i Hënës. Kjo platform u lëshua nga Bajkonuri dhe qëndroi në hapësir për 60 ditë me radhë, peshon të afro 2 tonë. 1980, në 31 mars, vdes në moshën 66 vjeçare, Jesse Owens. Owens ishte një atlet amerikan i pistës dhe fushës që mori 4 medalje ari në lojrat olimpike të
1936-s, Owensu specializua në sprints dhe kërcimin e gjatë dhe u njohë në jetën e ti si ndoshta atleti më i madh dhe më i famshëm në histori dhe pra në fushën e ti. Ai u rendit nga SPN si atleti i gjashtë më i madh i Amerikës së Veriut të shekullit të 20 dhe me gradën më të lartë në sportin e ti, pra në atletik. Ato detajet të dashuruar, të padashuruar në punë. Për shumë ka një gjë të fortë, se cilat i kemi prap të këqijat ose të mirat e ditës pas yjeve. Tani do të bëjmë një shkëputje të shkurtër në fakt nga studioja, sepse do të lëshojmë videon e ushtrimeve të mëngjesit me Nitën dhe Majlindën për të bërë aktivitetin e mëngjesit. Ju uroj ushtrime të këndshme, të gjithë ju që do të shkoni pas lëvizjeve të vajzave, e ne do të kthehemi pas pak me edicionin e parë informativ në Klan Macedonia. Oh, happy day. Hej, shikues të dashur, ne u kthyem prapë në Majlindën dhe si që premtuam, ushtrime me shkop do të kemi edhe sot. Kemi Majlinda, përshëndetje Anita, përshëndetje që puhet. Na tregu pak, çfarë ushtrime do të bëjmë sot? Sot ushtrimet janë pak të më të vështira se orën e fat. Okej. Mirë po, gjithnjë do va kushtatën krejtë shikuese, janë kështu ushtrime të përgjithsume. Po mujmë dhe mi modifikurë, nëse nuk arim t'i bëjmë si po. Majlinda, po do t'duajmë si Majlinda i të rëndër. Pozita fillestare dhe jetë kjo. Okej. Okay. Duar t'lartë. Me frymë të e dhe shprova. Shprova në bushu me aje. Këtu mund t'i kontraktoni edhe vitër. Shkopi në lartësi të super. Edhe vitë. Edhe ta shkojnë tre kësa pozite. Gjithë të doksi. Edhe vitë. Me frymë të e. Edhe shprova. Qikë brullat lartë, jo poshë, lartë. So, të mbushtu me aje, edhe shprova. Me dua të kota, të vi që poshë, edhe që nga da. Edhe dy. Edhe një. Edhe ta shkopri poshë, me frumëte, edhe një. Stop, left, stop, left, and there, and then move. Fora. And then I'll follow the boots. And the two. And then move. And the touch, straight, and stop it to arms. Level up. Edhe duha të gjerë e parë. Një të rikë, edhe që pa. Një të rikë. Ta që të më të shënë e hapën prahi, me së në të. Edhe shprati, mbushu, edhe shprati. Edhe një. Edhe ta që të shkërë në këndë të tjetër. E largojnë pas të shkërë, së postohë. Edhe këtu do e në kodrë e në dorë, pa në të të prosë, pa në bëjtë. Në që atë sa mundës, më të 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 trobi. Në të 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 rrëdi, që poshë. Në të e rëshkotin anës. Frikë sa qëzitë e shumë anë në punë. Fillëm gane e majtë, televizje në përfundë në anë në bjarë. Fillëm gane e majta, përfundë në në bjarë. Edhe që të një qorë në drehtim të shkopit. Edhe që kemi. Nga tesë në si cilën anë shkojë.
Mund të dal. Edhe një. Dhe tash e vendosim shkopin në anën e fundit. Fillojmë nga e djathta, përfundojmë me temat. Filloj. Edhe 4 3 2 Nga tepi, se cilë A Dhe tash e vendosim shkopin në këtë pozit Dhe shkojmë Nga vegane e kunder që të shok t'y pak. Okay. Ta që vendosim duart pak më lartë se supet, drejtoj duart, edhe që merë fërë thea, edhe nga dalë shok. Pra, merë fërë thea, edhe shok. Nga vermanja po qish. Edhe një. Meri, hajtë edhe ti këtu bënë pakushtrije me neve. Edhe të shpillon nga poshtë dhe në gjitë e me lartë. 1, 2, 3, 4, edhe të bresim. 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 4, 3, 2, 1. Shikuesit mund të gjitën atë sa mundë. Mund të jenë edhe 2 hapa, më mirë 2 hapa se sa asë pak. Mund të shkojnë 1, 2, edhe të zbresim për 2. Ju tjerët mund të shkojnë nga 4 hapa, edhe zbritin nga dalë. Me rëndësi është që duart të kemi drejt, edhe që kemi në drejtim të shkopi. Edhe... Unë unë gjitha shumë ljartë. Pipa të kati i shtatë. I shtatë. Tash, shkojmë dorën e djathë e vendosim pak më lartë. Dhe me të majtën shkojmë i nivellizojmë duar. 2 sekunda edhe ullë poshë. 1, 2 edhe ullë. 2 sekunda ullë. Merë të në të shprasu. Lartë merë poshë shprasu. Edhe një, edhe të ashtë të ndrojmë duart, dhe të njëjtën vazhdojmë me dorën tjetër, 2 sekonda, merë të thërë, u shprazu, nësës mundën e zbritë një dorën pak më poshë. Tash shkopin e vendosim horizontalisht, dhe sa mbrapa i hapim komët, që më këmbët lartë, hapi, edhe tash e afrëm shkopin të gjoksi, i bashkojnë shkutat e këmbës, bashkojnë, dhe lartë. 2 sekonda, edhe shkopin. Kjo është për targeton pjesën shpinë, është mirë që të fërtojt shpina. Edhe një. Edhe pusha. Ta shkoj me shkopin lartë, edhe ngrejt këmbën e majtë. U. Shkoj më drapa, këmbën e djatë. Okej, njerë tjetërë, në? Po, ta shindrojmë këmbët, njerë këmbën e djatë, 2 sekonda. Nëse këmbën e majtë, shikimi para, edhe ullë. Lartë marë i fyrë thellë, edhe shprasë. Pra, merë fyrë thellë, edhe shprasë. Tash mendoj se shpinat që ka qenë më të ngunda, tash në gjenë më të lira. Edhe një. Edhe pusho. Pushimi që të jetë aktiv,
mund këtu kështu të tërhiqini, të afroni, të skaloni një ka. Të tulloni një pite, po. Ta shkrym majtas pjatas, këmbët në tokë, veç me pjesën e duar me lëvizit, shkrym majtas pjatas. Gjusëm hark, shkopi paralel në tokën, më nga darë, ndiqe shkopin me shikim. Ta shkrym i drojnë këmbët, një këmbët në pjatja. Mirë, kjo është kronika e fundit në edicionin informativ të parë në Klan Macedonia. Tani klikojmë ve faqen për lajme në pak minuta, ose për lajme të tjera që ju interesojnë për të informuar. Si është zhuar bota për ditën e fundit të marsit, Donald Trump është i pari ish presidenti SBA-s i akuzuar për krime. Donald Trump përballet me më shumë se 30 akuza në lidhje me mashtrim në biznes, hera e parë në historinë amerikane që një president aktual ose ish president është përballur me akuza penale. Akuzat nuk dihen publikisht për momentin. Një avokat i Donald Trump tha se i është thënë se ish presidenti është paditur në New York me akuza që kanë të bëjnë me pagesat e bëra gjatë fushatës presidenciale të vitit 2016. Kundrejt aktores së filmave për të rritur Stormy Daniels për të bler heshtjen e saj në lidhje me pretendimet për një takim
seksual jashtë martesor. Trump tha, dha një deklarat në përgjigje të akt akuzës duke pretenduar se ishte për ndjekje politike dhe ndërhyrje në zgjedhje në nivelin më të lartë në histori. Ai do të shkojë në gjykatë të martën. Lajmi i radhës, 35 të vdekur pas shembjes së dyshemes në tempullin indian. Të paktën 35 persona kanë vdekur pasi dyshemeja e një tempulli hindu u shemb në Indi, duke i zhytur njerëzit në pus. Pas hetimeve, rezultoi se dyshemeja që mbulon të pusin, një burim uji i veshur me shkall, përbëhej vetëm nga plaka të vendosura mbi një grill metalike. Një hetim ka nisur për tragedin dhe familjet e të vdekurve do të kompensohen, kanë thënë autoritetet, më fali. Lajmi i radhës, mirëserdhe në NATO, Parlamenti i Turqisë ratifikon antarësimin e Finlandës. Pra, Parlamenti i Turqisë ka ratifikuar kërkesën e Finlandës për t'u antarësuar në NATO, duke hequr pengesën e fundit në rrugën e pranimit të vendit nordik në Aleancën Ushtarake Perëndimore. Të 276 ligjvënësit e pranishëm votuan 1-0 në favor të kërkesës së Finlandës, disa ditë pasi Parlamenti i Hungarisë miratoi gjithashtu pranimin e Helsinkit. Të alarmuar nga pushtimi i Ukrainës nga Rusia, mbi një vit më parë, Finlanda dhe Suedia braktisën politikën e tyre të mos angazhimit ushtarak dhe aplikuan për të bashkuar me aleancën. Në një postim në Twitter, presidenti i Finlandës falenderoi vendet anëtare të NATO-s për mbështetjen e tyre dhe tha se mezi pret të mirëpres Suedin për të bashkuar me to. Dhe lajmi i fundit thot Rusia nuk duhet të jetë në Këshillin e Sigurimit të OKB-s, thot SBA. Rusia pra nuk duhet të jetë antare e përhershme e Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, ka thënë një diplomate amerikane. Rusia është antare e përhershme e Këshillit të Sigurimit. Ajo nuk duhet të jetë për shkak të asaj çfarë po bën në Ukrainë, ka thënë ambasadori i Shteteve të Bashkuara në OKB Linda Thomas Greenfield. Këshilli i Sigurimit i OKB-s është një organ ndërkombëtar për gjegjes për ruajtjen e paqes. Prandaj pra s'ka kuptim që Rusia, sipas diplomates, të marrë pjesë dhe të jetë antare e përhershme. Mirë, këtu do të mbarojmë edhe me shfletimin e Klan Macedonia.mk, do të shkojmë te rubrika A e din se dhe pas rubrikës do të vjen edhe intervista e ditës. Oh, happy day. Një nismë qytetare në Tetov e quajtur Hutaj, cila më vonë u shëndrua në organizat jo qeveritare, ka themeluar së fundmi dhe muzeun virtual të Tetovës. Kjo faqe, ose këto faqe në fakt në rrjetet sociale, ku ne kam parë më shumë në Instagram, funksionojnë në mënyrë shumë të bukur, ku publikohen fotografi të zgjedhura me filtra, të cilat flasin për historikun e rajonit të Pologut, për historikun shqiptar dhe shënojnë sigurisht edhe ditë të shënuara për personazhe shumë të rëndësishme shqiptare e kështu me radhë. Pra, si të mësojmë gjeneratën e re për historinë e vendit ku jetojnë, nuk ka besoj mënyrë më të mirë se sa një muze virtual i cili është i qasshëm për të gjithë ne përmes telefonave, pasi e dim që me këtë ritëm të jetës, rallë kush mund të ndajë kohë për të shkuar për të vizituar një muze dhe për të parë aty veprat, kështu që ne kemi në telefon të Muzeu Virtualit të Tetovës, shohim artefakte të cilat na befasojnë çdo ditë me për zgjedhjen nga këta njerëz të cilët i postojnë. E tani, kreu i gjithë kësaj që fola është Flakron Kadriu. Mirë se ke ardhur. Roni, a bën Ron të të? Po, Roni, mundet. Sigur bashkë se e ke Flakron po. Ha? Po, po gjithë më din si Roni. Si Roni, po. Po, dhe po, emrin Flakron që e kam përdorur vetëm në shkollë, apo në institucion. Pasaport. Në pasaport, ta, që këndërsa Roni është këshu shkurtimisht si më njohin gjithë, që si të njërish mund të më të njërish Ron. Ron du të rast, Ron du të rast. Ate Ron të regova pak a shumë për muzeun virtual në Tetov, është një gjë një risi, ndoshta je inspiruar nga diku, nga muzeet të tjera që kam për të njëjtë gjë, si filloj gjitha, ndoshta të më tregosh pak edhe për organizatën Huta. Pa ti. Ideja më
na erdhi mua dhe disa shokve që prej disa mediave, portaleve që publikonin fotografi të vjetra apo video, mirë po nuk kishin ndonjë përshkrim rreth fotografive, rreth videove apo ndonjë historiat. E kështu me radhe. Dhe kështu betet situata e përgjysmuar, okay. Situata e përgjysmuar. Ndërsa, shembull prej muzeve, nuk është që kam patur kështu promocion të kulturës në përmjet rjeteve sociale, dhe inspirimin e gjetëm te po këto fotografi vjetër, dhe erdhëm me idenë që ti përmbledhim të gjitha këto materiale, këto tekste, këto video, fotografi, artefakte në një faqe. Kështu që se në të tofë, thash, ka portale, tash portalet e luajnë rolin edhe të mediumeve, edhe në nxjerrin lajme. Ndjekin politike, kështu me radhë, dhe përzien, bëhen lëmsh me një portal. Kështu që ne vendosëm, thamë, Po e bëjmë këtë muze pastor, virtual, pastër, pa asnjë kështu reklama, pa përfitime, pa interesa. Pa interesa dhe të jetë një faqe ku të bëjmë përmbledhjen e të gjitha këtyre gjërave dhe ku mund të në kushdo që don të di diçka më shumë rreth tetovës, do hyjë në faqen tonë dhe aty do i gjej të gjitha informacionet për qytetin e Tetovës. Cilat ishin postet e para? Ja, shohim faqen në Faktron dhe shohim disa objekte, personazhe që kanë të bëjnë familje, të cilat kanë priardhje nga rajoni Pologut, si për shembull familja Derala e kështu me radhë, ose ka një histori të pasur Tetova sa i përket çështjes kombëtare, Patjetër. Edhe si filloi, si e vendosët postin e parë, dhe si do prezentohesh first impression? first impression of ajone postimi i parë, përshtypja e parë ka qenë muzeu i Tetovës, objekti ku është muzeu i Tetovës i vendosur. Dhe pikërisht, përveç si thash që donim të bënim përmbledhjen e gjithë këtyre materialeve, gjithashtu kemi munges në Tetovë të një muzeu të mirëfillt, për shkak se kemi ka disa artefakte aty të ekspozuara në muzeun e Tetovës, po jo edhe aq shumë. Dhe fatkeqësisht edhe për shqiptarët ka, mund të them, gati se as hiç. Gati se hiç. Dhe kur e hapëm muzeun virtual të Tetovës, postimi i parë ishte gjendja e muzeut të Tetovës. Kështu që publikuam një fotografi, ashtu muzeu me para, me beturina, me papasërti, jo e rregullume. Dhe postuam atë fotografi me kritik ndaj muzeut të Tetovës. Shumë ide mirë. Po, ajo ishte fillimi dhe pastaj vazhduam me postime rreth monumenteve kulturore të Tetovës dhe përmendoreve. Kështu që donim edhe gjithashtu të çfarë dos që sheh syri i njeriut në qytet, diçka interesante, ne donim ta përshkruanim atë. Donim po ja shohim, për shembull, kjo fotografi është nga Tetova, ndoshta e 90-tave, ë? Jo, kjo është më afër, diku 2005, po. Ashtu? Më duket që e pa ndërtuar, më dukshin bosh. Po, kjo është qendra e Tetovës në vitet 2004-2005, para fillimit të renovimit të qendrës në gjendjen aktual, dhe të sheshit në gjendjen që para është... Para atyre veturave plastikës. Po, para veturave plastikës. Edhe, fakt, kjo qendër për shkak se më mbeti e gjorë, të them, dhe mbeti në gjendje shumë të keqe, u bë atëherë në vitet 2005-2009, besoj ishte Azbilika në kryetar komune, u bë renovimi i plot i qendrës së Tetovës. Dhe kjo është përpara se të bëheshin gjitha ato renovimet, po duket shumë më minimal, më pastër, më bukur. Fatkeqësisht dhe e pash dhe një post për Tetovën më herët, në fakt, për qytetin e Tetovës, dhe kishe shkruar description, admini, ti, pra, ose nuk e di kush poston. Jo, jemi më shumë. Jemi më shumë. Nostalgji për Tetovën, a? Ju pëlqen se je i ri, relativisht je djalë i ri, dhe besoj edhe antarët tjerë
rinjër ose bashkëtorët janë të ri. Si është kjo mendësi të kthehesh në histori kur je një i ri në shekullin e 21 ku nuk ju intereson të rive për historinë? Në përgjithësi, jo vetëm për popullin shqiptar. Ajo është shumë e vërtet që nuk ju intereson, edhe unë për vete, edhe në shkollë të mesme kur isha, më ka interesuar historia, po të them drejtën jo edhe aq shumë, për shkak se edhe moshatarët e mi nuk është që kam pat interes për histori. Dhe ajo që më nxiti atë interesin, që më rriti interesin për histori, ishte fakti që duke u thuar, duke par, si në vendet e europiane, si në Amerikë, si në Shqipëri, për shembull, çdo kund kishte ndonjë përshkrim të ndonjë objekti, apo ndonjë historiat rreth të tyre, apo iniciativa të ndryshme nga organizata jo qeveritare europiane, për të cilët merrnin kësi lloj iniciativa, bënin kësi lloj promocioni të kulturës, të historisë. Dhe fillova të mendoj se pse tetova mos ketë diçka të tillë. Dhe veçanërisht kur vin punat e historia që është shumë pak e përmendur, kanë shkruar plot histori, kanë shkruar historian për historinë e Tetovës, për objektet kulturore të Tetovës. Mirë po, ato mbeten në libra. E tash, sa lexojnë libra sot të rinia, ajo është diskutueshme. Për diskutueshme. Dhe për këtë arsye, edhe vetëm bash për shkak se më shumë e kalojnë kohën në rrjetet sociale si Instagram, tash TikTok, e kështu me radhë. Vendosëm që... Ti e ke përshtat, Jaku e ka në Instagram në një description të shkurtër. Po. Ashtu. Si karamele. Ashtu, si karamele. edhe për të arsye, e tham, edhe e kalojnë se e kalojnë kohën në... Duke bo scroll, kështu parem të lexojnë diçka të interesante dhe të rëndësishme. Do mësojnë diçka për qytetin ku jetojnë dhe gjithashtu turist kur vinë për të skijuar në Kodrën e Diellit apo për të vizituar qytetin, është shumë e rëndësi ata si zakonisht në qoftë se nuk ka përshkrime në ato objektet, atë monumentet kulturore, shpirtërore, në qoftë se nuk ka ndonjë përshkrim, ato si zakonisht mundohen të pyesin qytetarët pak për historinë e astyt objektit e kështu me radhë. Në shumicën e objekteve nuk ka përshkrime? Nuk ka. Dhe edhe në qoftë se ka një përshkrim shumë i shkurtër, që nuk është shumë domethënës, se nuk është shumë domethënës. Dhe për këtë arsye ata mundohen të pyesin qytetarët rreth për rrugë. Dhe shumë pak din rreth këtyre monumenteve kulturore, bile kemi bërë edhe në Instagram edhe Facebook, kemi bërë ca kuize. Shembull, për gjithë këtë kohë, 2 vite. Sa keni mësuar, a? Po, sa kemi mësuar, edhe në fakt për 2 vite sa kemi publikuar, bënim kuize për të pasë se sa i ndjekin ndjekësit tanë postimet, sa i lexojnë. Si doli? Shumë e radhë, dhe kemi bërë disa kuize, për shembull pyetje kush e themeloi xhamin e Pashës apo kështu. Kush e themeloi? Ato janë kush e themeloi? Mund ta shpjegoj edhe këtë. Xhamia e Pashës në Tetov, që është xhamia e larmë, është ndërtuar në vitin 1495. Ashtu? Ja, shofim dhe fotografin, besoj është një ndër objektet më të rëndësishme dhe më të rëndësishme në... Do me thonë, Xhamia e Larme dhe Arabati Baba Teqe janë dy monumentet kulturore të Tetovës. Që flasin më shumë ti për të shkuarën e qytetit. Mirë, 1495. 95, nga dy motra të kanë qenë në oborin Perandorak, motrat Hyrshide dhe... Kuizi! Tash tjetra nuk më kujtohet emri. Kratë, në kuiz! Po, e rash kuizit. Shumë informacion! Motrat, ato kanë qenë dy motra
të cilat kanë qenë oborin perandorak dhe ata e kanë ndërtuar fillimisht xhamin e Pashës. Pastaj në vitet 1800 e diçka, kur ka qenë Abdyrahman Pasha, Pasha i Tetovës, ai ka bë meremetimin e xhamis së larmen. Këto ngjyrosjet, do të thonë gjendjen sot si e shohim është nga vitin 1800 e diçka, kur e bëri meremetimin Abdyrahman Pasha. Kështu që kuizet që i bënim ne, tash të dalë të kuizet, kuizet që i bënim ne, shumë nga ata përgjigje ishin të gabuara. Dhe shembull konkret, ja e përmendi xhamin e Pashës, bërëm një quiz edhe pyetëm kush e themeloi xhamin e Pashës dhe 70% u përgjigjen se Abdyrahman Pasha. Ky i dyti. Ky i dyti. Po, nuk e dinin që fillimisht është ndërtuar nga këta dy motrat. Dhe dhe kështu faktikisht mundohemi edhe nëpërmjet quizeve që të arrisim atë interesimin për të lexuar më shumë rreth historisë së qytetit edhe plus ti përgatitni. Ndër veprim ka aty po komunikoni, përgatitni për? I përgatitim të rinjt dhe qytetarët për pyetje nesër në qoftë se vinë do një turist apo dikush vinë të vizitoj qytetit apo të bojë ndë një këshu intervist nga ndë një emision intervist qytetarët. Paktën t'jenë përgatitët për pyetje historike. Shumë mirë, po përgatitni një gardë, një ushtri besoj. Një gardë, pa tjetër. Roni, më shkoj mendja tani, përveç se që i postoni në Facebook dhe në Instagram, mendoj se është mirë që të pasuroni edhe informacionet në Google. Po në Google... Sepse aty bëhet research-i, apo jo, se mendova kur më pysish pytjen ku të gjej përgjigjen në Google, e tani a është, as është? Është, ka material në Wikipedia, vetëm se ka ca material. I kontroloni edhe këto që a mungon për të shtuar, për të përdicuar? I kemi kontroluar edhe ata, po të them drejtën, puna jonë është punë shumë e lotshme, kërkon shumë angazhim, dhe si thash procesi i digitalizimin, në fakt nxjerrja e materialeve nga librat në faqe, gjetja e fotografive, videove, kështu me radhë, publikimi i tyre merr shumë kohë. E tash kjo edhe përveç asaj kemi edhe web faqet. E po mirë, web faqe i pas keni? I kemi në web. Kjo është në kuadër të... Faktikisht, po të shkruash në Google për xhamin e Pashës apo teqen në Rabat i Baba, do të faqja jonë rangohet e para në listë. Dhe në webfaqen toni kemi të gjitha monumentet kulturore, kemi të personalitete, figurat të shquara në webfaqen tonë. Në vend të Wikipedia-s jemi munduar të zavendësojmë me faqen tonë. Kjo për shkak se të... Më e sigurt, më e besueshme dhe të gjitha materialet të jenë në një vend. Shumë mirë. Dhe gjithashtu në webfaqen tonë e përdorim edhe për shembull postimet në Instagram janë të limituara. Ka një tekst maksimum sa mundesh të shkronjë të shënosh dhe për këtë arsye, shembull një postim në Facebook që ka një tekst shumë gjatë, nuk mund ta publikojmë në Instagram, dhe kështu që e marrim, e vendosim tekstin në webfaqe dhe pastaj vetëm u hapim një link në Instagram ku mund të vazhdojnë leximin e atij të publikimi. Shumë mirë, më the, burimet janë libra, ndoshta dhe historian, njerëz të ditur, si i gjeni, si i selektoni pastaj, kush i zgjedh description ose përshkrimet e fotografive, tekstet, kush poston, kush merret me gjithë të zinxhirin? Po jemi organizatë jo qeveritare, HUTA, dhe kemi diku te 10-12 anëtar në organizatë dhe çdo njëri ka një rol, një detyrë në organizatë, kështu që ne gjithë bashk hulumtojmë për kështu fotografi të vjetra, video të vjetra.
Për libra, kërkojmë libra në biblioteka të ndryshme. Gjithë një libër në fakt e biblioteka ime këtu, dhe ja, pesh shumë artefakte kanë dalë, ose shumë fotografi në fakt kanë dalë nga kjo edicion. Në fakt, publikimi fundi që bëra nga ky libër, kjo është Teqeja Arabati e Tetovës dhe roli i saj historik e kulturor në të kaluarën nga Ali Vishko. Mirë. Ali Vishko ka qenë historian nga Struga, po ne e thirim tetovari Ali Vishko, për shkak se... shumë ka bërë për Tetovën, a? Po, ka bërë shumë për Tetovën, ka shkruajtur shumë... Ky nuk është i vetmi libër i Ali Vishkos, ka edhe libra tjerë të cilat ai i ka botuar, dhe ka shkruajtur shumë për historinë e Tetovës. Dhe teksti i fundit që e publikuam në faqen tonë, mm-hmm. ishte po nga ky libër, mm-hmm. Ishte për Sersem Ali Dede, është themelues i Teqes Arabatit, që shumë qytetarë edhe këtë nuk e din, për shkak se e din me emrin Teqeja Arabati Baba. Kaq, hë? Kaq e din. Mirë po nuk e din dallimin mes pse emri Teqeja Arabati Baba, themelues i Sersem Ali Dede, e kështu me radhë. Hajde, na thuaj. Shumë gjatë, long story, ja? Nuk është, po është pak long story, po ndi bëjë shkurt. Do e bëjë short. Publikimi fundit ishte për Sersem Ali Dede. Sersem Ali Dede është tetovar, është nga Tetova, ka qenë vezir në kohën e Sultan Sulejmanit dhe ka qenë vëllau i Mahide Evran, gruas parë të Sultan Sulejmanit. Uh-huh. Dhe kur sultani bërim martesë me Roksanën, që mori për gruat, atëherë filluan konfliktet mbrenda në oborin e Perandorak. Dhe Sersem Ali Baba ishte vezir dhe filluan aty konfliktet për shkak motrës, filluan konfliktet mes Sersem dy paleve. Dhe ai vendosi që të largohet nga obori për Andorat, uh-huh. dhe kështu që fillimisht shkoi në regjishatën botërore bektashiane, që është në Haxhi Bektash në Turqi, atje u dorzua si dervish e baba, dhe pastaj erdhi me u kthye në Tetov me mision që ta themeloj një teqe në Tetov. Tash ka edhe një historiat se si e ka gjetur vendin e më të përshtatë. Pse e ka zgjedh mua atë lokacion, a? Pse e ka zgjedh mua atë lokacion? Varet. Dhe kjo është nga Gojdhonat, e kam dëgjuar nga Gojdhonat, domethënë është thënë një dash. Dhe kokën e dashit e kam vënduar në disa lokacione në Tetovë. Mirë. Dhe pas një jave kanë shkuar dhe i kanë vizituar të gjitha këto koka. Ajo që është prishur më pak aty e kanë bë. Aty e kanë bë për shkak se ajri më i pastër është aty ne, qarkullimi i ajrit është më i mirë. Shikoj të mençur se ne sot po zot. Po përbes. Dhe kështu e ka zgjedhur lokacionin për ta bërë teqen e Tetovës. Po pak në periferi, domethënë rruga për në Shapk, për njerëzit që nuk e dinë. Rruga për në kodrën e diellit. Dhe domethënë është formën që e ka sot, është merremetuar nga pashai i Tetovës, ai që e themeloi pashallokun e Tetovës, Rexhe Pasha. Ndërsa ta shpjegoj vetëm teqen e Tetovës e ka themeluar Sersem Ali Dede, i cili pastaj pasi e themelon teqen e Tetovës, bën disa klerik, nxjerr disa klerik bektashian nga teqja e Tetovës, të cilët themelojnë teqe tjera rreth Tetovës, si në Poroi, në Shipkovic, e kështu me radhë, dhe ai pastaj shkon kthehet në Haxhi Bektash, në kryegjyshatën botërore bektashiane, për të kryer detyrën dede, që është posti më i lartë në tarikatin bektashian. Dhe kështu që teqja e Tetovës pastaj vin pas ti vin disa klerik, disa dhe ka qenë një kohë e shprazët, nuk ka patur klerik.
Dhe në vit... Kur bëhet tova pashalëk nga Recep Pasha, kur Recep Pasha themelon pashalëkun e tetovës, atëher ai kërkon nga kryegjyshata botërore Bektashiane një klerk, një baba për teqen dhe tetovës, i cili do i krye shërbimet fetare. Po, dhe, vjen? Vjen Harabati Baba. Ashtu. Dhe prej aty, në fakt ai e ka patur emrin... Të kleriku të fundit, ja kanë vën... Emrin teqes. Teqes sot. Pa, se, për shkak se, kur ka ardhur Harabati Baba, në fakt ai e ka pat emrin Mehmet Harabati Baba. Dhe kur ka ardhur ai, atëhere është rinë gjallur teqe e tetovës, atëhere kanë filluar punimet e mëdha në teqen e tetovës, si ndërtimi i disa objekteve, murit rrethues, e kështu me radhë, dhe për atë arsye, teqe e tetovës e merë emrin Harabati Baba. Great story. Great story. Që që të gjitha, në fakt të gjitha këto informacione i kam marrë nga libri i Ali Vishkos, cilin mund të rekomandoj gjithë qytetarve, ta lexojmë për shkak se libri quhet Teqja e Harabati e Tetovës, po ka edhe shumë informacione tjera për figura të shquara të Tetovës, që kanë ndihmuar në teqen, se në teqen e Tetovës gjithashtu vlen të ceket se Dervish Cara e ka pat shtapin kryengritës aty. Dhe prej në teqen e Tetovës kanë filluar shumë çështje kombëtare. Po se në kohën për atë edhe në fakt u ndaluan në shekullin e 19, u ndaluan teqet për shkak se nxitnin atë dashuri. Dhe për këtë arsye, si në Turqi, në Turqi u ndal fare bektashizma, nuk lejoj predikimi. Në vendet tona filluan forcat jugoslave, filluan ti ndalojnë njerëzit, të bëjnë propagandë kundër bektashizmit, për shkak se çdo herë njerëzit nuk mundin të afrohenin në shtëpitë e tyre, dhe çka bonin, shkonin. Lidheshin në teqe, duke thënë që ne që shkojmë për do bëjmë atë, po shkojmë për lutje kështu me radhë, dhe aty i bënin bisedimet më të mëdha për çështje kombëtare. Aty u fillonin bisedimet. Shehurazi. Dhe për këtë arsye pastaj edhe teqja e Tetovës kur erdhën serbët në vitet 1918, pas në luftën e parë botërore, ata e dogjen në teqen e Tetovës. Dhe e lanë në gjendje më të mjerueshme të mundshme. Të papërdorshme. Të papërdorshme. Dhe për këtë arsye them se ka patur shumë teqja e Tetovës ka një rol që qytetarët tanë në Tetovë shumë pak e dinë se çfarë roli të rëndësishëm ka patur teqja e Tetovës. Për ne shqiptarët dhe fatkeqësisht sot gjendet me një gjendje shumë të keqe, është afër rënimit. Vërtet? Po. Nuk kam hyrë mbrënda. Më beson 14 vite që jetojnë të tovë dhe nuk kam hyrë... Duhet ta vizitosh patjetër. Është në gjendje shumë të keqe, kemi bërë apel disa herë, por fatkeqësisht nuk ka ndonjë përgjigje se çfarë do ndodh me objektin. Jemi munduar të ndihmojmë, por këtu them për fatkeq në Maqedoni edhe shteti ligjor nuk funksionon si duhet dhe ajo është teqe bektashiane tash ajo për shkak se është teqe bektashiane duhet i takoj komunitetin bektashian. Si e kanë mirëmbajtur ata për 450 vite, ato do vazhdojnë edhe më të tjeta mirëmbajnë. Po aty ka të shumë konflikte mes bashkësisë islame, mes të teksit, që është fabrika të teks, se edhe ata kanë bërë aty ca këshu ndërtime dhe tash... Te vëndi i teqes? Po, mbrenda në oborin. Dhe në kohën e komunizmit. Dhe për këtë arsye tash ata
marë ca pjesë. Për plasje interesash ka? Prej gjërave që kam dëgjuar së fundmi, që kemi dëgjuar si organizatë, është që tash së fundmi gjygji i Tetovës i ka dhënë për parësi kësaj fabrikës Tetex për pronën e teqes. Kështu që një kombinat merë pronësi ndaj një objekt historik, fetar. Po fetar, e lëmë anë, shajde, e shojmë ato që ka peshë historike shumë të pasur, se diron, se di që të dhejmë, lese, shumë një pas një, po shumë gjëra të komplikuara. Të pak të nësh dikush që meret aty si organizata Huta dhe si muzeu virtual, ose ti si një djalë i ri nga Tetova, përveç Xhamisë Larme dhe Teqës, për cilën folim deri tani, dhe besoj që njerëzit edhe i njohin këto dy objekte në Tetovë si më të rëndësishmet në historinë e këtij vendi, por ka edhe ca pika tjera që nuk i njohin, cilat janë më kështu më interesantet? Ajo më interesante që është kalaja e Tetovës, që mund të them 90% e qytetarve të Tetovës, rrethinës, nuk e din rëndësinë historike të saj. Dhe ka edhe gjithashtu edhe kalaja e Tetovës ka një histori shumë të lavdishme dhe është një ndër kalat më të pasur atëm të Ballkanit Perëndimor. Është kala e vetme që ka 3 tunele. Të cilat janë ende duken. Ende janë, nuk janë rënuar. Ndoshta tash janë rënuar, por po mirë, duhet, forma duket. Ka skica, ne kemi publikuar skicë, e cila është gjetur nga historian nga Tetova, nga mendoj që ishte Bejxhudin Shehapi, i cili e publikoi fillimisht atë skicën dhe pastaj na dërgoi disa informacione. Dhe kështu ne bërëm një publikim ku treguam se po ekzistojnë, se ishte si, në fakt ishte si një mit. Mit, po e vërtetër, se ynti një radere del kështikuat. Ishte si një mit dhe, se ajo është bartur me generat pas generatave nga gojdhënat, dhe të gjithë në qytet e dinin që, po, ka patur të kalajt e tovës kështu tunele, po nuk e dim sa është e vërtet, konspiracione, kështu me radhë, dhe kur e nxorëm ne publikuam skicat, edhe atëherë filloi ajo të bëhet realitet. Atëherë filluan të besojnë qytetarët se po, me të vërtet ka patur tunele. Dhe tash ndoshta ato tunele janë rënuar në disa pjesë, mirë po duhet aty një kështu të rikonstruim? Një duhet kërkime arkeologjike, duhet bërë dhe bashkë me ato zhbulime arkeologjike, për të shihen se ku kanë qenë ato tunele, të groposet ai vendi ku ka qenë tuneli. Se me siguri ka diçka. Ka diçka. Unë vetë kam parë me sytë e mi. Çka ke gjetë? Nuk do. Lirë. Unë vetë. Vetë kështu shqiptarët do i tregojnë. Lira ka. lira ka. Jo, nuk do të thoja këtë, edhe pse ka patur shumë në të kaluarën edhe ende vazhdon të ketë. Besim se ka atje pasuri, ë? Po, se ka pasuri dhe jam bërë shumë kështu kërkime të paligjshme dhe ato kërkime të paligjshme e dëmtojnë sigurisht. E dëmtojnë kalane të Tetovës dhe për të normal duke kërkuar lira e kështu me radhë, po unë i prishin ato më të vlefshme, dhe në faktet që nuk i blen parja. Ajo është keqja e këtyre, si vë thonë, wild researchers. Të egër, po, kërkuesit e egër. Kërkuesit e egër, dhe për të arsye, disa, si thash, unë kam parë me sytë e mi, jo lira, po kam parë ato tunelet ku kanë qenë, dhe me të vërtet është fascinante ajo që kam pa une. Vizatime në murë, që ke patë? Në tregoj se vdiqëm. Nuk dhe deshat
të shumë të, të zbuloj, për shkak se... nuk është asgjë e nuk është as, zyrtarizuar. Nuk është asgjë e zyrtarizuar, dhe derisa të fillojnë, derisa të bëhet një plan, një plan përfundimtar, derisa ta bëjmë një, gjithashtu e kemi në plan ta bëjmë një ekspozit për kalanet e Tovës, për të treguar më shumë histori dhe për të ngjallë interesim nga ndërkombëtarët dhe nga institucionet shtetërore për të bërë ndonjë restaurim të kalaset e Tovës. Edhe pse ka patur tash së shpejti kishte restaurim të portës hyrëse të kalas. Mirë po, aty ka kërkohet një investim shumë i madh dhe për këtë arsye ne do kemi në plan të bëjmë disa ekspozita që ta të tregojmë se çfarë vlere ka kalaja e Tovës dhe kështu të tërheqim investitor nga jashta për të ndihmuar në kërkime, në kërkim të kalaset e Tovës. Gjithashtu... Bravo! Faleminderit! Përveç kalaset e Tovës, do i ceki edhe urën e gurit që është në Tetovë, afër spitalit të Tetovës. Është shtëpia e Halim Derhalës, të cilën kërkuam që të shëndrohet në muze. Edhe ajo është afër spitalit. Edhe ajo është afër po. Është faktikisht mbrenda ureve të oborit. Më duket edhe ajo është uzurpuar nga spitali. Po. Se bën edhe unë një hulumtim për familjen Derhalla dhe morën vesh që shtëpia në Tetovë është të pronë shtetërore për momentin. Familia Derhalla kërkon kthimin e pronës, na kanë shkruajtur edhe neve në faqen tonë dhe tash... Kanë dokumente ato që është e vetja? Kanë dokumente, po këtu është shumë problematike... Dëshmija e pronësisë? Kthimi i pronës. A, kthimi. Dëshmija nuk është e rënd. E kanë dokumente, po nuk ka kthimë. Kthimi është i rënd dhe ata na kanë shkruajtur neve se kanë kërkuar... thimin e pronës, se normal, ne kemi bë apel i përkrahim ata, por tash sa mund të zgjatë ajo procesi thimit e pronës, nuk e di, por ne deshtëm si qytetarë të Tetovës, si organizatë që qeveritare, shprehëm dëshirë për ta shëndruar këtë shtëpi në muze të familjes Derhalla. Kështu që donim që ajo shtëpi të jetë shtëpi përkujtimore, muze përkujtimore, dhe kështu të ketë aty kur të vinë turist, mund ta vizitojnë atë shtëpi, të hyjnë brenda, të shohin për të lexojnë. Të paktën këtë rëndësi ta ketë, mos të uzurpohet, të shkatërrohet se edhe kjo ndodh. Po. Dhe e bëjnë aty një ambullant. Po. Po faktikisht kjo shtëpia e Halim Derhallës është pronë shtetërore, por shteti ja ka dhënë në shfrytëzim lejen për shfrytëzim spitalit të Tetovës. Dhe tash normal, tash është bosh ajo për shkak se është në fazën përfundimtare të restaurimit, ka edhe pa ca punë që shumë gadal janë duke shkuar, shumë gadal. Mendon se rrezikohet të humbë vlera historike? Patjetër. Rrezikohet. Patjetër. Në qoftë se një shtëpi apo them një objekt nuk është në funksion, ajo shkon drejt rënimit, nuk ka mirëmbajtje, kështu me radhë. Tetov mira e rindotur do kalë vetëm më shpejt. Si vërtet. E rëm tashin nga fundi i bisedës, pra treguam besoj gjithçka me rëndësi, po mendoj se duhet të të përkrahë shteti, institucione, se ti ke nisur një iniciativë që mban një pesh të madhe për çështjen kombëtare, por dhe shtetërore. Keni ndonjë përkrahje institucionale? Kemi përkraje institucionale, mirë po jo edhe aq shumë. Kemi bër kërkesa si në komunën e Tetovës, si në Ministri të Kulturës, e kështu me radhë, dhe nuk kemi patur ndonjë përgjigje prej tyre. Të them shembull nga Ministria e Kulturës apo nga shembull komuna e Tetovës, të na ftojmë për ndonjë bisedë apo të bëjmë diçka të përbashkët, ndonjë bashkëpunim nuk kemi patur. Dhe cila është detyra e tyre në fakt? Detyra e tyre, shembull Ministrisë së Kulturës, është detyra është që ti mirëmbaj këtë
këto objekte kulturore. Për të cilat ju ngrini zërin. Po, dhe normal, për kraja, ata kanë, çdo Ministria Kulturës ka sektorin për bashkëpunim me organizatat, me shoqata civile. Dhe ata kanë mundësitë e tyre, kanë ato sistem rrugët e tyre për të bashkëpunuar me shoqatat jo qeveritare. Gjithashtu edhe qeveria e Maqedonisë ka sektor për bashkëpunim me shoqatat civile. Gjithashtu i kemi kontaktuar edhe ata, edhe Ministrinë e Kulturës, nuk kemi marrë përgjigje. Nga komuna e Tetovës, tash komuna e Tetovës ka për detyrë që normal ta mirëmbaj qytetin, po kur vin puna te trashëgimia kulturore, jo duket luks. Jo që duket luks, unë mendoj që nga komuna e Tetovës ka interesin për të bërë ndonjë ndryshim. Por këtu në Maqedoni është shumë problematike ligji i trashëgimisë kulturore. Çka ka? Se për të bërë një restaurim të ndonjë objekti të kulturor me peshë historike, duhet fillimisht birokracia shumë e madhe. Birokraci shumë e madhe, pastaj duhet leje prej pronarit, të drejtën për restaurim, konservim e kave. Ajo merret nga qendra? Instituti, Qendra Nacionale e Konservimit në Shkup dhe Drejtoria e Trashëgimisë Kulturore. Kështu që duhet leje nga Drejtoria e Trashëgimisë Kulturore. Tash shemu komuna. Ajo zgjat se këta vinin, inspektojnë, shohin, bëjnë, marrin të dhëna, bla. Dhe ka një deficit në shtet të ekspertëve të kësaj të trashëgimisë. Që din të vlerësojnë mirë. Që din të vlerësojnë mirë. Këta e kam parë edhe vetë në së fundmi në disa portale nga vetë ata që punojnë në Ministrinë e Kulturës, në sektorin e trashëgimisë kulturore, si dhe nga drejtoria e trashëgimisë kulturore, ka një deficit. Vetë ata kanë thënë që kemi deficit të ekspertëve. Të ekspertëve. Po, dhe kjo është problemi realiteti që edhe komuna po të dojë të bëjë ndonjë restaurim të këtyre. Nuk ka forcë. Në fakt, për kalanet e Tetovës, këtë besoj se është mirë ta dinë të gjithë shikuesit, se për kalanet e Tetovës ka qenë pronar komuna e Tetovës. Mirë po, para 10 vite apo më shumë, me sa e di unë, kanë komuna i ja ka dhënë pronësin kalanet e Tetovës kishës së Shën Atanasit, që është kisha në fshatin Leshk. Po që kanë lidhje këto me Stianas në lokacion të njëjtë? Besoj që vetë shikuesi mund ta vlerësojnë se çfarë ka kisha në shembull në kalanet e Tetovës. Si asgjë të përbashkët nuk kanë. Të paktën të ishin gjitur me lokacion, e di edhe, e di komshia se dashin murin pak më ndej. Rëshi bëna e kanë bërë këtë ashtu. Po kako tash është ndërtuar një kish në kalanet e Tetovës, edhe pse kalaja e Tetovës nuk ka patur asnjëherë kish. Ndoshta po sipas ndonjë historie, tash që un personalisht nuk e njoh, ndoshta po para 3000 vjetëve ka patur një kish aty, në bazë të cilës bëhet ajo, është bërë ajo kisha sot. Po për mua është e palogjikshme, nuk ka asnjë kuptim. Pasi lidhshmëri kjo që ka ndodhur. Kalaja e Tetovës të jetë pronë e kishës së Leshkës. Dhe për këtë arsye, po ta kishte komuna, besoj që do ishte shumë më mirë dhe ndoshta kjo është një apel drejt komunës që të ndryshoj këtë statut. Mendoj që mund si ndodhi me fabrikën e Shik Jellak, që u bë atëherë buj, ajo lajmi, po se është komuna e ka dhënë kështu me koncesione, kështu me rrok. Kujt ja ka dhënë, dhe ata pastaj komuna e ndryshoi atë vendim, dhe mendoj që të njëjtën gjë ta bëj për kalanet e Tetovës. Si jo, ja t'ja japim zoti Kasanit një stilograf, kaq mjafton, besoj, një në shkrim. Shpresoj. Ronë edhe njerë në
fund na kujto si e keni adresat dhe faqen Instagrami, Facebookun për Muzeu Virtual të Tetovës. Dhe më thonë është Muzeu Virtual, në Facebook është Muzeu Virtual i Tetovës. Gjithashtu në maqedonisht është shkruajtur me kirilis në Virtualen Muzej në Tetovë. Pastaj në Instagram e kemi Tetova Muzeu Virtual atë username-in. Mund të na gjejnë ja në kështu në Instagram. Gjithashtu e kemi webfaqen tetovamuzeuvirtual.org dhe ku mund të shohin më shumë rreth në historisë të Tetovës, të lexojnë më shumë. Aty janë publikimet bazë në webfaqe. Aty janë publikimet bazë, po. Shumë mirë. Unë uroj që Muzeu Virtual ndoshta në të ardhmen të shndrohet në një muze fizik, pse jo, të bëni edhe ekspozita dhe të rriteni sa më shumë dhe uroj që ti dhe shokët tu të ri të inspironi rinin që të mësojmë nga historia, mos si përsërisim gabimet, si është ajo? Po. Patjetër. Ka një fjalë urdhë në fakt që thotë ai që nuk e shef historinë, thot është i dënuar ta përsërit atë. Kjo është që kërkoj një faleminderit për referencën. Ska gjë. Flakron Kadriu, faleminderit edhe njëherë që ishe pjesë, suksese në vazhdim. Faleminderit shumë të uta për ftesën dhe ishte kënaqësi për mua të jem këtu në emisionin tuaj. Gjithashtu, faleminderit shumë. Ky ishte Flakron Kadriu nga organizata Huta, që kanë themeluar së fundmi bashkë me bashkëpunëtarët e tij Muzeun Virtual të Tetovës. Oh, happy day!